Amo më herët të konë kua ma mirë jashtë. A vjen edhe pse je nëllë dritat, ti ke po unë në dritë bajke. Për me kam, ta është, bo tërë, zës, shëtë. A ne i kalop është një ki, shamu, kërë në konë shku të mesme, gjësure, kina me shku në shpë, në altën, tërë, bërgë. Dhe më tonë veç i ki mësa vetë, janë dë shpia, tani a ne i kana e ki tërë. Oshë një birë atë, ka pas dojnë Arusha njërë në Lëpushnik, zdiak një një si njërëja. Si që ka dalë? Arusha ka orë në Lëpushnik, kom të Arushës ishë shumë udhës. Për më nëme në pas dojnë në aftë. Që ka bo? Mi kishe po jesh në të vërtë në ikon. E që ka bo e Arusha? Po sanë vë që ka hisë në përmallë, ku me ditë pej kusi të orë. Ka orë të... A ka Arusha në Kosova? Po, lëpëse, që ka në të që zi? Gradina e thij ako? Dhel pra e di që mund t'ketë. E thij? Na lepo, e thij, na është akona jo që mundet me dollë. Si thivit molli që janë, e kem, igra. Shkuj nga mbukat. Shkuj di ka shumë. Kena me shku kismet, te kisha ke kena. E është rafsh. Shkuj nga tjetë. Te kish, keni kish atja? Po, e kanë maru kishën mbukat, është se ven turistik. Vire zvinë këplet njerëz atë të buën. Ta një gradina, një guri madhë. O rafsh, vinë ata me matur. Në përshni ka janë musliman në akrishter? Pjesa nëtë, janë sëp. Pjesa pushtë janë, na, musliman, teri, veç në artë janë sëp. Mu vjen shumë mirë se kur mune dhe krishtire dhe më muslimani me jetu bashkë, adër mas me pas i noti kësësen. Mu që sësen që të qenë. Unë mu s'kam që fiqë fare me folë për këtë fëndë, mu më duke më pali dhe kërë e di që është vetëm i zotë. E jo, po. Ke parasysh është. është drita gjithë se cilit me besu këtë dojë. Se ti ishte ashtu, kishtë dali ligjë, dhe thoshe kërë dhe besonë. Ata ka ndoshë me maru gjami, po aja ishë një smëti se kishtë atë jenë në Lëpushnik. Tanë janë të bukrejt atë në buka, kanë full, kanë posë kamerë, që sene. Tanë i respektojna, po morë për asyrë, që i fullim që shenë e një mirë, që shtë përshëndetim, po së shënë, e sanë që e shënë e shumë ga, së së shë e fullim, në partë në ta. Se di amë besa... Mësërin atë rive që vetë. Ardit, hajde. Albios. Po, dhe ke që to? Hajde një tua që së qaj. Albios, të kam qëtë që të parë që të të ftofë, që? Ardit, is right is not here. Apo do në qaj grek? Right. Ja, ja, ja. Uj. Sit down. Thanks. Porro, brava. Se vidur të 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 Pa tonë. Sa së mu nuk më dole? Po, që të kështë të tonë, kështu e respektuar një një tjetërin, po... Së që abdin qashtu... Së që kina, se për një me janë shumë njërë shetë, mi po, abdin më shumë shilë dhe rinë. Ona i nuk një dole, më shumë një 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 tjetërin. Thank you. Adios. Në qajnë jetë, pashe qërë, a? Dhe që mështë shpati më dhjullë, për e pitëm. E pive qajnë, po do tjetër me qësë. Prejtë. Bjerë. Një kulluise me përësidin. Kulluise? Kulluise. Kulluise. Si bërë papës këna përësi. No, është mësë u kërëgjmo. Aj. Përësitëm që tjo, apo do një kulluise, apo do një të nxirë, apo të Mak një lukë shëqera. Me qërë këtë dele provë, ata është avë në leqa e në gjithë. Vasë këtë ditë që. Një shëtë delë. Bjerë. Më delë. Hej, më falë, s'ka që. Vlave, ka po zanat në gjujke të oblët. Vlave, ka po zanat të ebë këtë oblën, të gjujke të oblën. Të shtë gje e këtë në lëkë. Sa po do në elmetin dy? Dy shpukët, edhe një ajë gjysë që te. Okej.